na duhet një mandat që të vazhdojmë të bëjmë përsëri, jo vetëm kaq sa kemi bërë, por shumë e shumë më tepër për të bërë Shqipërinë që duam, me më shumë shtet, me më shumë punësim, me më shumë mirëqenie për gjithë familjet tona. Fitoria e Edi Ramës është një mbështetje e madhe edhe për Bashkinë e Durrësit. Kemi 4 vite që kemi punuar me këtë qeveri, kemi përfituar fonde dhe financime sa nuk kishe përfituar bashkia për 25 vite së bashku. Investime kudo në Durrës, por të gjitha këto bëhen vetëm me mbështetjen e Edi Ramës, i cili ka një vizion për të mbështetur pushtetin vendor, i cili është më pranë shërbimeve qytetarëve. Fitoria e 25 qershorit jo vetëm është e sigurt, por do të marrim shumë më tepër se sa 71 mandate. Dhe për këtë jam e bindur që Gjavzota, i Rashbulli dhe kudo në këtë zonë do të votojnë Partinë Socialiste, do të votojnë Edi Ramën. Sepse ju e keni parë, e keni provuar se çfarë ka ndodhur në këto 44 muaj, por mbi të gjitha keni parë dhe keni provuar se sa punë po bëhet në këtë zonë.